بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Elus Allah në zogjen, në bëjnë prej atyre të cilët e shohin të vërtetën ashtu si që është e vërtet, dhe të në bëjnë prej pasuzve të sajnë. Një ashtu Elus Allah në zogjen në mundsoj me pa të kotën, të rrejshme, të pavërtetën ashtu si që është, dhe të në mundsoj që të largohemi sa ma shumë prej sajnë. Njavën e kalume, vlazni të nderum, folëm rrëth armiqësi së shejtanit ndaj njeriut dhe nxitjes apo shtyrjes së tij që ta largoj nga rruga e drejtë, ta largoj nga punët e mira, ta largoj nga islami, feja e Allahut subhanahu wa ta'ala. Thamë se shejtani alejhi la'natullah nuk fushon asnjë moment, nuk nalët asë njëherë, nuk heq dorë asë njëherë, përpiqet pa u lovë dhe pa ndërprej që ta largoje sa ma shumë njeriun nga rruga e drejtë. Sot me ndihmën Allahut Azza wa Jall, do t'i përmendim disa metoda që shejtani i mallkuar i përdor për ta largu njeriu nga kjo rrugë, pra nga rruga e islamit. I përmendim këto metoda që të ruhemi, që të bëhemi të kujdesshëm, që të mos bëhemi viktima të shejtanit, alejhi la'netullah. Metoda e parë, shejtani u zbukuron njerëzve të kotën, u zbukuron të keqen. E bën që njeriu e shet të keqe në fillim, po me kalimin e kohës, ajo e keqe do t'i duket e mirë, edhe do të rahatohet në tonë, edhe do të bindet, edhe do të besoj se ajo e keqe në të vërtet është e mirë dhe është e dobishme për ta. Ndërsa, të vërtetën, hajri, punën e mirë, ato gjithë qysh do të mundohet me shëmtua, me bindë njeriu se ajo është e dëmshme, është e keqe dhe është e pavërtet. Njerëzit ishe mas një kohë që largohen nga vërteta, të bidur se janë duke bo mirë. U diskutua para disa kohëve, a ka mund si fmit mu nda prej që aty, djenë nda në shpërnda në pak se nuk bërë me fërë. Para disa viteve, në vend lindjen tonë, u diskutua çështja e ezanit. U diskutua dhe prej burrave të shtetit. U propozu edhe thanë që ezani është po pengon dhe e quajtën ndotje akustike. Ndotje do të thotë diçka jo e pastë, diçka e përlyme, diçka e dëmshme dhe që të pengon. Shkoj aq lart puna, sa që u diskutuar dhe në parlament, edhe me shumic votash, u bëse, u konsideru se me të vërtet e zani është ndotje, është ndotje akustike, apo penges me fjarë tjera. Një pjesë e popullit, viktima të shejtanit, filluan të besojnë, se me të vërtet e zoni qenë ka, i domshëm dhe po i pengon njerëzve.
harun se apo ilan anash muzikat që t'inglojnë gjithë natën t'a qajnë kokën gjatë festave. Muzika maksimum që ekziston zoni i fort e lëshojnë gjithë natën edhe nuk ju pengoj ke askuj. Muzika në për diskoteka që t'i shurdhon veshët 500 meter lang apo fishek zjarët në festat e fund vitit që i shqetsojnë fmit e plesht, i shqetsojnë dhe i pengojnë të smurve, askush nuk dol me thonë se ato me të vërtet janë, si i thonin, ndotje akustike. Asnjërit nuk ju kujtu me thonë këtë fjallë. Kjo është këtë e kjo se është mashtrim prej mashtrimeve të shejtanit, që një pjesë e popullit u bën viktimat e tij. Shejtani alayhi lahnatullah, pasi u mallkua nga Allahu azza wa jalla, dhe u përjashtua, u largua i mençmuar, i tha Allahu azza wa jalla, qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in. Iblisi tha, Zoti im, për shkak se më largove mua nga mëshira jote, unë do të azbukuroj atyne gjdo të keqe, sa t'jenë në tokë, sa t'jenë në gjarë, sa t'jenë të gjarë, dhe të gjithë ata do të i largoj nga rruga jote e drejtë, nga rruga jote e vërtet. Pra ky është synimi i shejtanit që gjenë shumë njerëz që e pranojnë pra dijen në këtë mashtrim të tij. Kjo metodë është shumë e rrezikshme, sepse kur njeriu t'i zbukurohet e pavërteta dhe keqja, i duket e vërtet, i duket e mirë. Edhe pastaj e shfrytëzon gjithë fuqinë e tij, sakrifikon çdo gjë për ta mbrojtë atë, sepse në kokën e tij është se është i bindur se kjo gjë është e vërtet, edhe vërteta duhet të mbrohet. Sikur ne që jemi të bindur për të mirën edhe për vërtetën që duhet të mbrohet, ashtu edhe ata janë të bindur për të vërtet që ju duket aty nga e vërtet që duhet të mbrohet dhe duhet sakrifikohet për ta. Sikur që shka ndodhë në kohët e kalume, po ndodhë dhe ditë, se jo besimtarët bën penges për udhëzimin e njerëzve, edhe ata janë të bindët se jo të bën punë të mirë. Allahu azza wa jalla, për mushrikët e Mekës thotë, wa innahum le yasuddunahum anis sabili, wa yahsabuna annahum muhtadun. E ata pa besimtarët, i largojnë dhe i pengojnë njerëzën nga rruga e vërtetë, nga rruga e drejtë. Ebu Lehebi, Ebu Gjehli, kur shkojshin mas pejgamberit a.s. që i thirke në të vërtet, shkojshin mrapa e thëshin mos e ndëgjoni këtë të qmendun, mos e ndëgjoni këtë rëndës, këtë gënjeshtar, edhe ata të këndu se janë të bo mirë. Allahu pa po thotë, e ata me ndojnë dhe logarisin se janë në rrugë të drejtë. Kur të bindet njeriu që e pa vërtet është të vërtetë, e keqja është e mirë, ai do të sakrifikoj shumë për me mbrojt ata. Nga mashtrimet me cilat shejtani e mashtron njeriu, është edhe ndrimi apo ndryshimi i emrave të gjërave. Ka shumë gjëra që janë ndalume, janë të këqija, janë të shëmtuara, janë të dëmshme, që shejtani ua ka ndru emrin, me emra të bukur, me emra të dashur, me emra të rrëheqës, edhe njerëzit i besojnë. Ua ka falsifikuar të drejtën apo realitetin, edhe shumë prej njerëzve besojnë. Që ka fillimi, iblisja alayhi lahnatullah,
pemën e ndaluar për Ademin edhe Havën, ka qenë pemë e ndaluar, po ai ja quaj ti pemë e përjetëshme. Iblisi i tha Ademit a.s. Kale ja Adem, hel e dulluka ala shëgjaratin khuldi wa mulkin la jebla. O Adem, a të vëzoj deri të pema e përjetësisë. Nuk ja ka qujtë pema e ndaluar, po ja qujtë i pema që nëse hanë prej saj, nuk do të vdesish kur, do të mesish dhëtër gjarë. Pra, prej në filim, apo prej mashtrimeve të para të shejtanit, është se u a ka ndrua emin gjëra. Sot ndodhëm kjo shumë shpesh, edhe gjithë se cili prej jush i dini ato fjalë, si që e ka quajtur për shembull, edhe quhet disa gjuhë tjera, rakim e ka quajtur me emra të ndryshëm. Te disa popuj quhet ma e mira. Rakia, kuptimin e ka ma e mira. Te disa popuj, largim i problemeve. Te disa popuj tjerë e quajnë pija e gzimeve. Në thotë se parakim nuk ka fest, nuk ka gzime. Edhe pse ajo në vërtet është nona e gjithat këshijave, nona e fliçtinave, nona e gjitha harameve, kështu e ka qujtë pejgamberi a.s. Zinan, prostitucionin, e quajnë si zanat, si punë, si përvoj, si nevoj, edhe pse është prej mëkateve më të mëdhaj. Pra, i binë shejtani se këto punë nuk e kanë emnin e keq, kanë emrat bukur, edhe kështu ma letë depërton të kënjërzit. Fajden e quajnë kamat apo biznes, gruan që mbulohet, grunë e mbulume me hijab, e quajnë grua pra pambetun, grua jo e mirë, është mrapa, nërsa e grua që den prej shpiz vetë, në gjysë natës, gati lakuriq, atë e quajnë grua të emancipua, grua e përparume. A shini si që i ndronë shejtani pra emrat e gjërave dhe e falsifikon realitetin. Islami, vllaznit të nderuar, është fe e mesme. Dhe që gjitha ligjet e saj janë në mes teprimit edhe mangimit. Mes teprimit apo mangësimit. Shejtani alayhi lanetullah mundohet që njerion mos talej në mes. Pra, islami është mes dy ekstremeve. Është rruga e drejt, ndërsa nga një në anë është teprimi, nga një në anë është mangimi. Shejtani mundohet gjithë qysh që mos talej në vitë drejt. Ta qojt gjatës apo majtës. Ta shton, ta shty nga një anë, nga ana e mangësimit apo nga ana e teprimit. A ti intereson që ti mos qëndrojsh drejt në rrugën e mesme. Ai i afrohet zemrës e njeriut dhe i merr erë. Nëse e gjen të zbrazët, nëse e gjen të ngadashme dhe dembele, atër mundohet nga kjo rrugë të rëndoj më shumë, sepse ai në bazë është dembel. Kur ti thuat me që duhet me u falë, që duhet me agjeru, që duhet me sakrifiku për këtë din, ai në shpirtin e ti është i ngadashëm dhe është dembel. Shejtani nga dheu ala më shumë.
e shti me bo pyetje dhe komente të ndryshme. A nuk bën kjo më vonë? Pse bën kjo kështu? Pse kështu? Pse kështu? Edhe kalon koha e ai ala është në zero, ala është në zero, ala nuk ka filluar me bën punë të mira. Ndërsa, nëse i merë erë zemës, edhe e shihë që ajo është punëtor, është aktiv, është i lëvizshëm, ato nuk mundet me tërheqë. Po çka bën e shtyn nga ana tjetër? E shtyn në ekstremizmin e teprimit. Ka prej njerëzve që kur të flenë gjithë, kur është koha pushimit, ajo nuk pushon. Kur të hanë të tjerët, ajo nuk hanë. Kur të merë abdes për më falë, ishe tjerët që i lajnë duhur të ftyrën nga 3 herë, a i thotë unë të abojnë më mirë i lajnë nga 7 herë. Kur gjithë i kapin nga 20 kg për shemblë, a i mundohet me i kap 50 kg. Pra e shtyn nga ana tjetër, kërësore mos me lajnë në vitë të drejtë, në vitë të mesme. Shejtani me këtë metodë i sprovon shumë njerëz. Dhe nga kjo sprov shpëtojnë shumë pak. E ata janë njerëzit që kanë biturit të shëndosh. Nga këto mashtrime nuk shpëtojnë vetëm se ata njerëz që kanë biturit të shëndosh, të pastër. Kanë iman dhe fuqit mjaftushme për ta luftuar atë. Kam sabër në rrugën e mesit. Elusallahu me zëvëgjen në ruaj nga mashtrimet e shejtanit. Elusallahu me zëvëgjen në bëjt të qëndruoshem në rrugën e vërtet. Elusallahu në avëzoj të rrit dhe të reja tona. Elusallahu të aletësoj pleçnin pleçve tanë. Të aletësoj borgjin borgjive tanë. Të i mëshiroj të vdekurit tanë. Të i shëroj të smurët tanë, o Allah, shëroj të smurët tanë, o Allah, shëroj të smurët tanë, lehtësoj aty në smurën dhe i kthej në shëndetin e maheshëm, e kulu me të smahun, wa estaghfirullah li wa lakum.